Mbreti në hall. Një nga mbretërit e lasht ishte shumë i shëndosh. Për shkak të mbipeshës, mezi lëvizte vendit. I dëshpëruar, një ditë ai mblodhi të gjithë këshilltarët e tij dhe u kërkoi t'i bëjnë derman. Duhej patjetër t'i gjeni një mjek apo një ilaç i cili do t'ja ulte peshën dhe do ja shkrinte ato dhjarmëra. Të gjithë këshilltarët u menduan, por me sa dukej, nuk gjetën asnjë zgjidhje për problemin e mbretit. Njëri prej tyre ja qau hallin një miku të tij, i cili shquaj për mençuri dhe urtësi. Ai i tha: "Ja zgjidhun hallin mbretit, vetëm më çot tek ai." Me të vajtur tek mbreti, ky i fundit i tha: "Më bëj derman se do t'jap para sa të duash ti. Do të të bëj të pasur edhe do të jetosh gjithë jetën në luks." Njeriu i mençur uli syt edhe pasi u mendua pak, i tha: "Lart madhëria juaj, në fakt unë nuk jam mjek, por astrolog, parashikoj të ardhmen. Më jep kohë që sonte të shoh se ç'të rezervon e ardhmja." Mbreti pranoi. Të nesërmen në mëngjes, njeriu i mençur vajti tek mbreti dhe pasi e përshëndeti, i tha: "Do të flas, por dua të më japësh besën se nuk do të më bësh gjë të keqe." Mbreti u ndjej kërcënuar, megjithatë i tha: "Fol se je në besën time." I mençuri i tha: "Studiova lëvizjen e yjeve, edhe pash se sipas yllit tënd, nuk të kam mbetur shumë kohë për të jetuar. Të them të drejtën, vetëm një muaj jetë keni. Prandaj nëse dëshiron, i përvishem punës, edhe merrem me trajtimin e peshës tënde të tepërt, edhe pse keni vetëm një muaj jetë. Nëse dëshiron që ta vërtetosh parashikimin tënd, më mbaj në pallatin tënd gjatë këtij muaji. Po qese parashikimi im është i vërtet, më lër të lartohem. Në të kundërt, hakmerru si të duash." Mbreti e mbajti në pallatin e tij njeriu në mençur. Mandej ai vet u mbyll në dhomë edhe nuk dilte fare të takohej me njerëzit. Gjithë ditën ishte në ankthe dhe i mërzitur. Çdo ditë që kalonte, ankthi dhe frika nga vdekja veç i shtohej. Nuk shijonte asgjë, nuk hante, filloi të ligështohej dhe të humbas pesh ditë pas dite. Ditën e 28, mbreti urdhëroi që t'i sillin njeriu në mirë. Me t'u takuar, mbreti e pyeti: "Ë, si mendon tani?" Njeriu i mirë ju përgjigj: "Zoti të lartë soft, lartë madhëri, pa që ymër të gjallë. Në fakt unë nuk ja kam fare aberi nga parashikimi i të ardhmes. Unë nuk di sa do të jetoj për vete, jo më të di se sa do të jetoj mbreti ynë. Por për sëmundjen edhe vuajtjet tuaja, nuk gjeta ilaç tjetër më të mirë se sa ankthin edhe frikën nga vdekja. Ankthin edhe frikën nga vdekja nuk mund të ta bëja prezente, veçse në këtë mënyrë. Siç e shikoni edhe vetë, dhjamrat edhe mishrat tuaj të tepërt i përkasin të shkuarës tashmë." Sigurisht, mbreti u tregua zemërgjër dhe e shpërbleu njeriu në mirë me gjithë të mirat, siç i pati premtuar.